pasardhës, ta them ashtu në sipërfaqe të nacionalizmit sot, në mënyrë të thënë Miloševićit, atëherë është po e di shumë që frima e Jugosllave atëherë është duke ra edhe duke u, u zhduka pak a pak edhe vjen dominimi i nacionalizmit sër me Miloševićin që don ta serbi, serbizoj Jugosllavin Jugoslavin edhe është kanë e ditur pak a shumë që të ka me ardhen deri te një e, ndryshim shumë i madh në ish Jugosllavin me rëmjen e murit të Berlinit edhe shkatrimin e traktatit të Varshavës ish Jugoslavia hub në në rancinë e vet gjeostrategjike dhe geopolitike dhe edhe në brenda vetvetes që nis shkatërimi i saj. Qysh në viteve viteve 90-ta është kanë e ditur që do të thonë ne jemi përgatitur atëherë kemi qenë të pregaditur që ta gjojmë vetë vetën në momentin e caktura ta lëshojmë atë armotën Jugoslave ta braktisim ose ta të të ikim edhe të radhitemi dikush me një formacion ushtarak të një republikës ose dikush të shkojë edhe në perëndim. Disa kanë shkuar shumica në perëndim, por një pjesë e tyre kanë ngelë edhe në luftra që janë zhvilluar në Republikat e Ishë Jugosllave. Unë nga viti 91 hershëm, vitit 91 hershëm, her kom pasën kontakte kam shërby në Bihaq atëherë, edhe kam pas kontakte me levizit të muslimonve që kanë qenë atëherë në e, muslimon të ri, edhe kam pas kontakte se si do të organizohet një rezistens me puqin që ka pasën Bosnia të stafit rezervë edhe të stafit profesional edhe në pregaditit kanë shku deri të në ai moment që në shtator të vitit 91 unë kam bën kërkesën të, të largohem nga isharmota jugosllave edhe të vendosem në Bosnë edhe i pas largimit ju kam kyç kam ju më kyç direkt në atëherë ushtuin fillim mbrojtja territoriale e Republikës së Bosnës së Hercegovinës dhe neja ja kanë fillu që ta transformojnë nga mbrojtja territoriale në një, një sit operative profesionale taktike të të armatës bosnjake dhe ti firmojmë ti formojmë një sit më të vogël prej prej togëve që fillu kompanive batalioneve dhe brigadave kështu edhe unë kompas me disa kolegë të mi që kanë qenë atje e, e kemi formuar një sit e para Unë kom qenë atje në dytyra të ndryshme, kom qenë edhe shep i shtabit brigadës, kom qenë edhe ndimë si komandantit për moral e, edhe, edhe politikë, kom pas edhe ju më konë pjesë e korpusit 5, që është formu në, në, në gosht të vitit në në të vitit 92 në kantonin e Bihaqit. Edhe kom qenë në luft atje deri në periudhën e barimit. Pas taj ko marrë dhe në... 4 vjetë diku një ku në... Po, në... në, lukën, në lushën, në shërbim.